Ndërtimi i 45 heceve në brendësitë e parkut kombëtar Shebenik i Jablanic në rrethin e Librazhdit është kundërshtuar nga rriti i shoqatave mjedisore, të cilët gjatë një takimi të zhvilluar me prefektin e qarkut Elbasanit, Arben Kamami, janë shprehur se ndërtimi i tyre do të ishte një rrezik për banorët e zonës, por edhe një masakër ekologjike për këtë park kombëtar, ku flora dhe fauna e tij do të zhdukeshin përgjithmonë. Ata kanë kërkuar nga prefekti i qarkut ndërgjegjësim jo vetëm të institucioneve shtetërore, por edhe të opinionit publik mbi këtë çështje. Do ndërtohen 45 hidrocentrale të vegjël brenda një parku dhe ndikimi i tyre do jetë i jashtëzakonshëm, jo vetëm në biodiversitet, por në pasuritë e ujit edhe për qëllime të tjera, qoftë edhe për banorët, qoftë edhe për bujqësie të tjera. 45 hidrocentrale në një zonë që është zonë e mbrojtur dhe me një status të veçantë, do thotë që të shtohet rreziku 45 herë më shumë. Do thotë që ujit do përdoret 45 herë më shumë, do thotë që biodiversiteti do zvoglohet 45 herë më pak dhe natyrisht të gjitha pasojat vijnë me radhë në zhvillimin e kësaj zone që ka të bëjë me zhvillimin turistik të kësaj zone, zhvillimin bujqësor të kësaj zone. Nga ana e tij prefekti i qarkut Arben Kamami shprehur se nisma e ndërmarrë është një drejtë dhe ai do të jetë pjesë e ndërgjegjësimit të opinionit publik. Parku i Shebenik i Jablanic mbulon një sipërfaqe rreth 34.000 hektar dhe ndodhet në pjesën verilindore të Librazhdit në kufimin e Maqedonisë. Ai është një ndër parqet më të reja në vendin tonë dhe është krijuar në vitin 2008. Brenda tij banojnë një numër i lartë dhe lloje të ndryshme të kafshëve, duke e përmendur këtu edhe Ariun Gjurkaf, Ujkun dhe Reqepullin. Zona është shtëpia e të paktën 14 liçeneve akullnajore, ndërkohë që ka një alarmi bimësh endemike të cilat rrezikojnë të zhduken pikërisht nga ndërtimi i heceve që kanë marrë miratim nga ish-qeveria Berisha.